Njoftim mortor. Me dhimbje të thellë, lajmërojmë se pas një sëmundje të gjatë, më 22 gusht 2026, në moshën 82 vjeçare, ndërroi jetë Nik Luca Goqaj. Viktor Nika me nanën Tonën, vëllezërit Martinin dhe Antonin, motrat Sofinë, Elisabetën dhe Kristinën, axhën Noun, hallën Gjysten, si dhe mbarë familjen e Luc Gjonit Goqaj e qesin hatrin për të ndjerin ditën e diel më 30 gusht 2026 në shtëpinë mortore Vuçe Kalkatera and Sons në 25 Mile dhe Van Dyke nga ora 2 në mesditë deri në orën 9 të darkës. Mesha e dritës për të ndjerin do të jetë ditën e hanë më 31 gusht 2026 në kishën e Shën Palit në Rochester Hills në orën 10 paradite, ndërsa varrimi do të bëhet pas meshës në varrezat Resurrection Cemetery në Clinton Township, Michigan. Shpirti i tij pushoftë në paqe.